Ish ministri i brendshëm dhe kreu i Biros për Siguri Publike Mit Koçavkov dhe dy deputetë të VMRO-DPMNE janë mes një grupi të arrestuar ishte martë në Maqedoni me urdhër të prokurorisë. Deputetët e vënë pranga janë Kristo Mukovski dhe Jacqueline Stefanovska. Mediat vendase raportojnë se Çavkov u paraqit në gjykatën penale për të dëshmuar para gjykatësit të procedurave paraprake. Grupi, ku besohet se përfshihen edhe ish zyrtar të policisë e gjithashtu huligan, raportohet të jetë arrestuar për pjesëmarrje në incidentet e dhunshme të 27 prillit në Kuvend. Çavkov, që aso kohë ishte ministër, akuzohet se për 2 orë nuk i kishte dhënë urdhër policisë të ndërhynte në Kuvend dhe për të siguruar deputetët e rrahur brutalisht. Ndërsa deputetët e VMRO-DPMNE-s dyshohet se kishin hapur dyert e Kuvendit për të lejuar brenda turmat e dhunshme. Ziadin Sela dhe Zoran Zaev ishin ata që u lënduan më së shumti nga dhuna.